Mirëdita. Gjatë orëve të mëngjesit të ditës së sotme, shërbimet e policisë gjyqësore në departamentin e policisë kriminale, bashkëpunim me drejtoritë vendore të policisë Gjirokastër, Tiranë, Durrës, Fier, Shkodër, drejtorinë e forcës së posaçme operacionale dhe repartit e ndërhyrjes së shpejtë, në drejtimin dhe bashkëpunimin me prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë të rrethit gjyqësor përmet, pas një hetimi 6 mujor në funksion të procedimit penal të regjistruar në vitin 2019 për veprën penale falsifikim të kartë mundenave, finalizua me sukses operacionin policor me Zhgorani. Si rezultat i punës hetimore e procedurale nga strukturat e drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër në bashkëpunim me departamentin e policisë kriminale, në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor përmet, duke aplikuar metodat speciale të hetimit, ku bëhej mundur të dokumentohej aktiviteti kriminal për veprat penale, prodhim dhe shitje narkotikëve, ushtrim e ndikim të palikshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, falsifikim të kartë monedhave, mbajtje paleje e armëve të zjarrit dhe lëndëve plase, organizim i lotarive të palejuara, pastrim i produkteve të veprës penale, fshehje e të ardhurave, mashtrim dhe falsifikim i dokumentave. Si rezultat i provave ligjore të administruara gjatë orëve të para të mëngjesit të sotëm, u bë ekzekutimi i urdhrave të ndalimit të lëshuara nga prokuroria i çështjes në prokurorinë e rrethit gjyqësor përmet dhe konkretisht për shtetasi me iniciale GS37 vjeç, banues në përmet, i dyshuar për vepër penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. NM 41 vjeç, banues në Tepelen, i dyshuar për vepër penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. ST 38 vjeç, banues në përmet, i dyshuar për vepër penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. AH 30 vjeç, banues në Tepelen, i dyshuar për vepër penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. SR 30 vjeç, banues në Tepelen, i dyshuar për vepër penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. SB 31 vjeç, banues të përmet, i dyshuar për vepër penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. AM 25 vjeç, banues të përmet, i dyshuar për vepër penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. EA 25 vjeç, banues të përmet, i dyshuar për vepër penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. LA 29 vjeç, banues në përmet, i dyshuar për veprën penale, prodhim dhe shitje e narkotikve. EQ, 21 vjeç, banues në Tepelen, i dyshuar për veprën penale, prodhim dhe shitje e narkotikve. AH, 21 vjeç, banues në Shkodër, i dyshuar për veprën penale, prodhim dhe shitje e narkotikve. AS, 37 vjeç, banues në Tepelen, i dyshuar për veprën penale, prodhim dhe shitje e narkotikve. EK, 33 vjeç, banues në Këlqyr, i dyshuar për veprën penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. AD 56 vjeç, banues në Kruj, i dyshuar për veprën penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. SG 56 vjeç, banues në Tiranë, i dyshuar për veprën penale falsifikimi i dokumentave. SF 60 vjeç, banues në Tiranë, aktualisht me mas sigurie arrest në burg, i dyshuar për veprën penale, për veprat penale, fshehje të ardhurave, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtari kriminale, falsifikimi dokumentave dhe mashtrimi. BF 57 vjeç, banues në Shkodër, i dyshuar për veprat penale, fshehje të ardhurave, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtari kriminale, falsifikimi dokumentave dhe mashtrim. AHC 45 vjeç, banues në Tiranë, i dyshuar për vepra penale, fshehje të ardhurave, pastrim i produkteve të veprës penale ose veprimtari kriminale, falsifikim i dokumentave, mashtrimit, ushtrimi ndikimit të palikshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike dhe falsifikimi dokumentave në bashkëpunim. EA 34 vjeç, banues në Tiranë, i dyshuar për veprat penale, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtari kriminale, mashtrim, prodhim dhe shitje narkotikve dhe armbajtje paleje. IK 38 vjeç, banues në Tiranë,
i dyshuar për veprat penale, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, falsifikimi dokumentave, mashtrim, ushtrimi i dikimit të palikshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike dhe falsifikimi dokumentave në bashkëpunim. L.J. 56 vjeç, banues në Patos, i dyshuar për veprën penale, falsifikimi dokumentave dhe mashtrim. A.A. 20 vjeç, banues në Lazarat, i dyshuar për veprat penale, armbajtje pa leje. E.H. 33 vjeç, banues në Tiranë, i dyshuar për veprat penale, armbajtje pa leje. R.T. 32 vjeç, banues në Tiranë, i dyshuar për veprat penale, përkraje autorit të krimit dhe moskallëzim krimi. K.M. 40 vjeç, banues në Tiranë, e dyshuar për veprat penale, përkraje autorit në krim dhe moskallëzim krimi. E.Z. 32 vjeç, banues në Pushkruj, i dyshuar për veprat penale, përkraje autorit në krim dhe moskallëzim krimi. K.B. 24 vjeç, banues në Tiranë, e dyshuar për veprat penale, përkraje autorit në krim dhe moskallëzim krimi. A.B. 20 vjeç, banues në Ballsh, i dyshuar për vepra penale, organizim i lotarive të palejuara dhe moskallëzim krimi. Gjithashtu, në kuadër të operacionit, janë shpallur në kërkim 6 persona dhe ka nisë procedimi penal në gjendet të lirë për 12 shtetas të tjerë për veprat e dyshuara penale që kanë lidhje me procedimin. Më parë, është bërë arrestimi i shtetasve me inicialet E.B. banues në Shkodër, arrestuar më datën 23.12.19 për veprën penale, prodhim dhe shitje narkotikve e kryer në bashkëpunim, aktualisht me mas sigurie arrest me burg. S.S. banues në Përmet, arrestuar në datën 18.10.2019 për veprën penale, aktualisht me mas sigurie arrest me burg, më falni. Z.B. banues në Shkodër, arrestuar në datën 31.10.19 për veprën penale, prodhim dhe shitje narkotikve, aktualisht me mas sigurie arrest shtëpie. I.R. banues në Shkodër, arrestuar në datën 23.12.19 për veprën penale, prodhim dhe shitje narkotikve, aktualisht me mas sigurie arrest në burg. F.R. banues në Tepelen, arrestuar në datën 22.2.20, arrestuar për ambajtje pa leje, aktualisht me mas sigurie arrest me burg. E.A. banues në Tiranë, arrestuar në datë 23.2.20, për veprën penale, armbajtje pa leje, aktualisht me mas sigurie, arrest me burg. D.D. banues në Përmet, arrestuar më datën 23.2.20, aktualisht me mas sigurie, arrest në burg. Këtyre personave, në 4 episodet të ndryshme kohore, ju është bërë e mundur, të sekuestrohet sasia për 128 kg lënd narkotike kanabis sativa, droga të forta në formë dozash heroine dhe kokaine, 2 kalëpe lëndje plastë tritol, shuma parash prej 10 milion lekësh, shuma parash prej 7.500 euro dhe 3.500 euro të dyshuara të falsifikuara, 7 automjete, dokumentat të dyshuara të falsifikuara dhe kontrata notariale të ndryshme. Në kuadër të operacionit, sot, në datë 28.2.20, u bë ekzekutimi i vendimit të gjykatës së rrethit gjyqësor Përmet për kontrollin e 61 banesave, 10 ambiente njësi shërbimi, kontrollin e 33 automjeteve dhe gjatë ekzekutimit të këtij vendimi u sekuestruan 3 pushk automatike me silenciator, 2 automatik Kalashnikov, 8 kalëpe lëndë plase tritol, 620 fishek, 2 granata defensive, 71 krejër fishekësh, 13 automjete të markave të ndryshme, 20 telefona celular, dokumente notariale, kontrata, certifikata pronësie të ndryshme dhe një sasi lëndë narkotike kanabis sativa. Në këto operacion u angazhuan 15 grupe të reparteve të ndërhyrjes së shpejtë, Shkodër, Fier, Tiranë. Forca e posaçme operacionale e policisë së shtetit me shërbimet e drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër, Tiranë, Durrës, Elbasan, Fier e Shkodër. Nga ana jonë, u kryen veprimet procedurale dhe materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së kallës së parë Përmet në ngarkim të shtetasve të mësipërm për veprat penale, prodhim dhe shitje narkotikësh, prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve luftarake dhe municioneve,
pastrimi produkteve të veprës penale apo veprimtarisë kriminale, ushtrimi ndikimit të palikshëm, falsifikimi kartmonedhave, falsifikimi dokumentave, moskallëzimi krimit, përkraje autorit në krim, mashtrim, fshehje të ardhurave, organizimi lotarive të palejuara, shpërdorim dhe tyre. Operacioni është në vijim dhe për këtë arsye nuk mund të bëjmë më shumë detaje mbasi cënojmë vijushmërin e operacionit. Policia e shtetit është angazhuar dhe vendosur për të luftuar pa kompromis krimin organizuar dhe krimin në përgjithësi, duke ftuar qytetarët që të denancojnë në komisariatin digjital dhe në numrin 112 çdo rast të palikshmërisë dhe në cilën do fush që ajo shfaqet, duke ju garantuar reagim të shpejtë, profesionalizëm dhe anonimitet për gjithë qytetarët. Duke përfituar nga rasti, dua të bëj një falënderim publik për prokurorin e çështjes, për vendosmërinë, profesionalizmin e treguar gjatë hetimit të këtij procedimi. Faleminderit.